Goeie YouTubera, goeie gamera, mister Game Cost TV, Fanderit, Čeni, Pies, Ekti Čanelit, pom gzoni, koment juaja, sërëzisht në digojnë të une. Ush përhap komenti, ush përhap fjala se nuk ju pëlqen mund që kjoj karakteri, unë nuk di pse kujnë as mundet mi u pëlqy karakteri i Gjokerit, po e kum pas qatë mendje me ndru edhe une. Po juve që ma kini shtyjat mendje, ma kini prejat mendje sa ma shpejt me ndru, qështu që unë përshkoj po ndrona, po bona diçka që më pëlqen, po bona diçka njeri po bona, s'po du mu bo mo Gjoker, Gjokeri e ka qatë pun mi vra shokt mi vra. E përshkojmë qëtu të Bobi, Bobi o Turk kush nuk e nxë, po i ka ndru emin, edhe është frizer i mirë, qështu që i shala më regullon mirë, po dëna me i që kjo është Turk, ndash besoni, ndash mos besoni kjo Turk, që është zdi as vetë unë veç kjo Turk. Po bëja i gare, normal se së është Turk. Mas pari dëna me shku mja hek face paint që to që kena qiti, nuk në avim kur gjo. Nuk në avim kur gjo heq. Këtu veç mundem shprast me im falti që jetu e këshyri qëto që po më shkrun. Po jëm të bo video, ma shpejt regulon që e qështu që syt na duhet mi bo normale, po do na mi bo kështu të kalter ose kështu qëto qëto po më pëlqen blackout, që edhe pa mdo frizeri me gëfshon të mindru sytej. Kjo frizeri ma i miri të gjitha kohrave. Fajm derit qëre, po vjen era i nësën. Ku i kena tash hair style? Qa dona? Edhe kjo e mirë, kjo e shumë mirë. Po neve na vynë diçka qka jëm une qështu, që e qështu që jëm une. E qëta shë mundesh me mi prej fjo? Të në meni jare po shkojmë po ndrohem, se zbot më mendaj qështu që e. Në gjyra e likurës po më pelqen. Foc, foc jëm shumë, qaj po mahan, qaj më bas me bulki. E, mjekra, normal se në vynë mjekra, veç në vynë në njëtë mirë. Qërë s'ka në i mjekrë, që kësh, me të kënoq. Ajde. Zakonisht e qes facën komplet me mjekrë, po s'ka, që që ta e lu. Bye bye beautiful! Tungi! Qërë që farin soni i rra. Që? E jo. Ta shë s'kom nevoj asë me ndru kur zhjo heq. Te shë a une i bukur jom. Po juve ju kanë gërdit që të teshat e Gjokerit, edhe na përshkojmë pindrojmë. Na për juve nuk pritojmë heq. Pak jom ftof, po s'kom qka me bua. Qa që tu qe? Po shkojmë, do na mu vesh diqka special, se na jena vrasen, se po kuptan. Këto jeansat që jon gjona posht nuk më pelqen heq, unë kum qef qështu që e shkurt. Po me ndojnë gusht, në për të trup që jon si që jon kun këto, po veç, po himna gjithë kam, rasisht mos përna pelqen edhe diqka. I kena na qëto Gjokerit, veç mund dhe mi a undru në gjyrën. Black është diqka ekstra. Edhe kjo është e mirë. Rëna me këqyrë diqka me vija, qështu qëtë diqka shtrajt. Mu dohë MULTI!
kujon. Mos po na del diçka. Qa që to po më përshtratim 750 dolar. Ja. Sexy. Pa më do me dalë që shtu që nuk më kam po halo gafi kani e shuki mi u dalë që shtu që e krejt qila. Këti kom pa që të të bleve që një. Këto e reksa. Më pënë, më pënë, kargo pënë, më zëna. Ik. Normal, se në vyneve edhe pucat pak. Jo. Qa po thunë ju moderno që është të qemë me qëto patika. Soldier, krejt. Patika, soldier, krejt. Ose dzeza. Ose mi a fut këpute. Pi marrë qëto soldier. Po shkojnë me gjithë qka. Unë jëmë zëtni që kështu një të revali, desë për këpuca. Qërën që farë këpuca. Juve në është asë ju pelqej që të këpuca se djeni të ri. Po që të këpuca në bos, krej. Do me thonë, i veshë e to, që të farë me pantola. Veç dynë, qërë. Qërën veç, veç qërën që të stajnë. Ashtë veç e ndrojmë këto këmishën edhe këto tjetën edhe. Që s'ko. Ta është nuk kanë me mdru këta veç më falni. Nuk kanë me më gjovë gjinja. Më më pëlqenë më bonë si nej karakter, di? Që to janë të mira. Kjo Klosharski. Kjo është firma. Krejtë edhe që ato mi pavesh krejtë Puma. Këto po përë me shku. Qa keni me zgjidhë këto? Zgjidhje... Na e ndrojmë edhe këto po veshë të manë për dimër. Nuk kanë me më gjoftë. Gjinje, qa keni qëtu prej sandeve luksoze? Zbën me qitë... Both. Shkojmë kështu krejt dukat, gold t'i qka. Gold, që është to. Fajmë derit. Kjo loks. Kjo loks zemër. A, këto bina, pa i këshirë të natë. Selo, që qëto me pas veç gold. Shkon shumë film. Nësi prek ma, unë të ti qitë që që se i prek. Mos mi prek syzat. Du me të ndrejsh. Ku kena to? To, to, krejt janë. Ke, styling janë, a? Që to bënë? Qërë mëre, unë drumë pak. Ajtë, qëtu, qëtu, qëtu. Qëtu e ina veç sa me pa që të pami, veç këshirë një komplet. Qeni që të bukër është. Ta shuvesha si kur zëtni, ju e dini se qërë një veç 52 milion në bank, edhe gati 8 milion atje në gjep, na veç jena shumë pasëm, edhe nuk dija, a me ble edhe një kërna, kare s'kom bleu në i kërë ose në diqka. Veç këshirë një. Për të pëqesim njëre që të pare në bank. Kër i qesim bank na... O, depozit, depozit. Ta e moj me shku që tu e kom ofër pro kreditin e nëziri. I nëziri që të pare që. 59 milion. Po ku jonë këto pare tjera për me borafsh 60 milion? Zbonu në panajt pa 60 milion. Shkojmë me 60 milion shimë. Se zbon... Nuk bon pa i pas 60 milion shimë. Me njera e bojmë na. Si që shëshini ju. Veqa bon që shtu me morë pare edhe na me hi për shamu me... O kanë gjithë. Me morë farë keri.
Chat motor non che compila, interessante. Interessante nuk e kumblej që të më të ra. Ty bendiv shatash. Qa ashtu 2 milion. Shkun po na me njerë i bojmë tjera. Hajde, hajde. Hajde, u kry. Qëto jo në ato sendet. Neve që na vynë. Zotni. Era Gucci. Në pat, në më shku me vesh bunden, ej. Mink. Qështu që edhe do ditë jo një qëtor qëre. Unë jëmë të e bo që të video, ju nuk jeni të e po që të video. Unë jëmë të e bo dilen, ju jeni të e po që të video që ta është po shtehone. Unë jëmë të e që të video e këmë po tje. Edhe këto qica përpunojnë veç date Merkurën, kur bëhet update, ndoqë bëhet update-i edhe që të qica blokuhen. Qështu që update-e, update-i na mundë me marë pare. Unë s'kom da shumë me marë pare se s'kom vynë. Unë nuk kom qef me blenë diqka shumë sande, po nëse e blenë dikush, muj me provu të aji, edhe nëse më pëlqen e blej, nëse më pëlqen se blej heq. Këta tonë i kanë kalu më do këtë 200 milion që këta që pulu ju në me ta në YouTube. Kena mujtë me lonë kështu të natën veç me ullë dika këtë karakter veç e ullë ose e thirim ka një nejep edhe nej qicë sa kjo me hecë qështu që ton kohën hecë ti nuk prej kur zhjo heqë del jashtë edhe e mbush me pare këto. Po këqyrim na, a është dikush këtu me mu t'ja qojmë një invite dikujna ka një koka ja qojmë invite-in. Tash nështa nëse është të lujt online vjen, nëse është të marë pare kjo një uarë që është motor qërë që është po mre edhe në parushkat këtë ka 2000 opa edhe i ndalim qështu që që sa shpejt u bënë në 600.000 650.000 e bitch ku i pithu që qërta plubin në veshke ej pështoj ej tash edhe një mbët kjo ko ka anti-plumore a dhe që mo oh qëvar femne e fort ej kombe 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 duhet me vrak ta ecim. Besom një që kjo kjerë një jetë role kësha pas qef me pas. Tu me thonë është kjerë standard, po më pëlqenjë vijat e ti. Po që kjo një jetë në role është Mercedes edhe shumë shtrajt banë. Besom një. Duhet me ikë për policisë që tu që. E juve më mërmenjë su ka pëlqy që kjo video. Që ato që kini lypë, e kini marë edhe që. Që punonim që tu. Ka mo Joker, po zëtnija është. Që? Gucci era të jorë, që që shumë qyrija, e pove që shumë qyrija i. Që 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 u këthuj me më qyrë dhe njere. E mëre, bitch mëre, e. A e pove që shumë këthuj me më qyrë, kishe po këthejna. Kom diqka për ty i. Këto femnat. Spo desin me njere. Që ka një ma që i. Një invite. Une po dalë. Poluja tona me kanin. Nështë e bëjë dhe një video që të që kena të lujt e juve ju përshëndes edhe falem dirit edhe njere që e një pjesë si shanelit shqiemi dënashme.